Erdhën të gjithë një nga një dhe u takuan me ministrën e veçqeverisës lokale Shyrete Elezi. Pas dy ore, të gjithë kryetarët e komunave nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim lëshuan selinë e partisë tyre në rreqicë të vogël pa u marrë ndonjë vendim konkret. E për këtë, kreu i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti tha se subjekti i tij po bën përpjekje për zgjidhjen e krizës pasi që kanë skaduar afatet për zgjedhjet lokale. Skadon mandati të gjithë kryetarëve të komunave dhe kryetarët e komunave të nuk ka organ legislativ që mund të zgjasë si mandatin, sepse janë të zgjedhur drejt për së drejti prej popullit. Aktualisht nuk shoh ndonjë dritë në fund të tunelit, por të shpresojmë të ardhmen të gjithë që palët reflektojnë. Kryetari i komunës së Gostivarit Nevzat Bejta u shpreh optimist se do të zgjidhet kryetari i kuvendit, i cili më pas do të shpallë edhe zgjedhjet lokale. Sipas tij, 14 maj është dita e fundit kur kryetarët aktual të komunave do të duhet të dorëzojnë mandatin 4 vjeçar. Deri në 14 maj na kemi të drejtë që të kryejm detyrën si kryetar komunë. Nëse do të fillojë të funksionojë kuvendi i Republikës së Maqedonisë, të zgjidhet kryetari i kuvendit, më njëherë do të zgjidhet edhe qeveria. Edhe kryetari i kuvendit do t'i shpallë zgjedhjet lokale se kur ato do të mbahen në vendin tonë. Unë jam më se optimist se patjetër të respektohet demokracia në vendin tonë. Ministri i veçqeverisës lokale Shyrete Elezi nuk deshi të fletë për media, por nga Bashkimi Demokratik për Integrim mësohet se krerët e komunave nga radhët e saj e kanë angazhuar ministrën që të diskutojë në qeveri çështjen se si duhet të veprojnë kryetarët pas skadimit të mandatit më 14 maj.